për shëndetje dhe në thuaj ku do të jetë fokusi i këtij festivali këtë vit. Atëherë mi mbroma Fadile, mi mbroma gjithë shikuesve të televizionit të Kosovës, ku po jemi zhvendosur këtu në qytetin e vogël të Soarekës, që e pret një festival i madh për 6 ditë me radh. Janë artistë të ndryshëm nga vende të ndryshme të botës, të cilët kanë zbarkuar në qytetin e Soarekës dhe nga sonte ata për 6 ditë do të jenë mysafir në këtë qytet, ku do të ndjekin një sër aktivitetesh kulturore dhe sportive për të shënuar edicionin e 22 të festivalit, edicionit të 22 festar. Pra është festa e rrushit, e verës, e kulturës, e traditës, të cilët me këto fishek zjarre nisi edhe në komunën e Soarekës. Pra pa me ka artist të ndryshëm, ka poet të ndryshëm, ka rapsot dhe kanë qenë rapsotët me Lautën e Malësisë, Gjergj Fishtës, të cilët e hapën edicionin e 22 të këtij festari. Pra përgjatë një jave janë koncertet ato dhe të gjithë kategoritë e shoqërisë do të inkuadrohen në këtë festar. Nesër na pret mbrëmja poetike me poet nga mbarë vendet e botës. Të mërkurën është festari i personave me aftësi të kufizuar, ku do të kenë një sër aktivitete të tjera, ndërsa festari i traditës do të jetë të njëjtën, defileu do të jetë të premten për ta mbyllur këtë festar ditën e shtunë, pas një sër aktivitete të ndryshëm me shumë mysafir që kanë ardhur në komunën e Soarekës. Fadile, kaq për të lidhje, është e pamundur të dëgjohet pasi këtu ka shumë zhurmë. Megjithatë, un do t'ju lë me pamje këtu për të nisur, për të startuar pra me edicionin 22 të festarit në Soarek. Mirëmbrëmje, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtësi dhe për atmosferën që na e sollën nga ky festival.